Negociatat politike mes Kosovës dhe Serbisë janë të nevojshme për zgjidhjen e mosmarrveshjeve mes dy vendeve, thot analisti I çështjeve të Ballkanit Daniel Server, në një diskutim të zhvilluar në Institutin Amerikan të Paqes në Uashington, mbi një libër të botuar nga kjo organizat për rolin e dialogut në zonat e konfliktit. Zoti Serwer tha gjithashtu se pas vitit 2004 ka munguar dialogu mes komunitetit shqiptar dhe atij serb. Kolegu Festim Gashi si hollësi. I've also been writing about America's civilian instruments of... Analisti I çështjeve të Ballkanit, Daniel Server, tha se ka ardhur koha për bisedime politike të nivelit të lartë mes Kosovës dhe Serbisë, veçanërisht pas ndërprerjes së dialogut për çështjet praktike dhe kërkesës së Bashkimit Evropian për dialog të nivelit të lartë. Në lidhje me shqetësimet e opozitës në Kosovë ndaj negociatave politike Kosovë-Serbi, Zoti Server tha se bisedimet me Serbisë dhe Kosovës duhet të jenë politike, sepse bëhet fjalë për kufijtë e saj. Duhet të ketë negociata politike dhe është roli I duhur I opozitës që të kritikojë dhe të kërkojë më shumë nga ky dialog dhe të ketë qartësi në lidhje me çështjen e kufijve, nuk ka asgjë të keq me këtë. I don't see anything wrong with that. Sa I përket problemit në veri të Kosovës, Zoti Server tha se ky problem është I rëndësishëm për Serbinë sepse Serbia nuk mund të antarësohet në Bashkimin Evropian pa përcaktuar kufijtë e saj. Për Prishtinën, veriu është çështje e integritetit territorial të Kosovës. Ai tha se ky është një problem I vështirë I cili kërkon angazhim të nivelit të lartë nga Kosova dhe Serbia për gjetjen e një zgjidhjeje. Zoti Server tha se kjo çështje mund të zgjidhet me një angazhim të nivelit të lartë politik për riintegrimin e Mitrovicës. Sipas tij, ky angazhim duhet të vinë nga Serbia. Zoti Server gjithashtu tha se nuk mund të ketë dialog të vërtet pa një angazhim të qartë të Serbisë në lidhje me statusin përfundimtar të Kosovës. Sipas tij, Bashkimi Evropian ka bërë më të qartë qëndrimin e tij ndaj integritetit territorial të Kosovës në raportin e fundit të progresit. The European Union has made it much clearer than it was in the past. Bashkimi Evropian ka bërë më të qartë se sa në të kaluarën se Kosova është një njësi territoriale. Ky është një zhvillim pozitiv në lidhje me këtë çështje. Në të kaluarën, vendet anëtare të BE-s e kanë thënë këtë në mënyrë individuale, siç ka bërë Gjermania, Britania e Madhe apo Suedia, kurse tani Komisioni Evropian ja ka bërë të qartë Serbisë se Kosova është një njësi territoriale. Duke folur për historinë e dialogut në Kosovë, bashkautori I librit Lehtësimi I Dialogut, puna e Institutit Amerikan të Paqes në zonat e konfliktit, Daniel Server, tha se pas trazirave të vitit 2004 në Kosovë, dialogu mes shqiptarëve të Kosovës dhe Serbisë është zhvilluar përmes rrugëve zyrtare dhe ishte një dialog mes të shurdhëve. Zoti Server tha se ka patur mungesë të dialogut në nivel komunitetesh, I cili është ndikuar nga dialogu në nivel zyrtar. And the years since then have been devoted very largely to a dialogue of the deaf. Në vitet që pasuan trazirat e marsit të 2004-s, ka patur kryesisht një dialog mes të shurdhëve, mes shqiptarëve të Kosovës dhe serbëve, më shumë përmes rrugëve zyrtare sesa në nivel komunitetesh. Pra, nuk ka patur dialog mes komuniteteve në Serbi dhe komunitetit shqiptar në Kosovë. Analisti Daniel Server I bëri këto komente dje në Institutin Amerikan të Paqes. Për zërin Amerikës, Festim Gashi, Washington.